بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد Jemi në vazhdim të frazës 6 të Ibn Ataullahut, e cila në arabisht teksti është La yakun amadu ta'khur al-ata'i ma'al al-ha'i al-ha'i fi ad-du'a mujiban li yasika fa huwa damina laka al-istijabata fi ma yakhtaruhu lak la fi ma takhtaruhu li nafsik wa fi al-waqt alladhi yuridu la fi al-waqt alladhi turid. Që në përkthim do të thot, vënimi i përgjigjes së lutjes tënde nuk është arsye për dëshpërimin tënd, sepse ai, do më thënë Allahu, ta ka garantuar përgjigjen si pas zgjedhjes së ti, e jo si pas dëshirës tënde, njëkohësisht në kohën kur ai do, e jo në kohën kur ti dëshiron. Pra tash, jemi në vazhdim të frazës, të spjegimit, përmendëm vetëm që të ndërlidhemi, përmendëm se lutja që ne i themi lutje, në fakt, ma shpesh ne nuk bëjmë lutje, po bëjmë kërkes. Edhe pse mendojmë se bëjmë lutje të këllahu, doa, ashtu. Kishte dalim mes kërkesës edhe lutjes apo doas. Pra që kërkesa të bëhet, të shëndrohet në lutje apo në doa, pa tjetër duhet të i përmbush di kushte. Kushti i parë ishte që ajo kërkesa apo lutja të bëhet me zemër të përkushtuar, edhe me ndjenja të zgjuara, duke u përullur për Allahut fuqiplot me një përkushtim më të vërtet të madh. Kjo do të thonë ishte kushti i parë. Kushti i ditë, kur të bëjmë lutje, në fillim bëjmë teube, do thonë pendim të sinqert, o Zot, unë jam pendu për gabime që i kam bë, po jo vetëm për ato pendimet të pendohen për gjunahet të cilat të më thonë i kam për qëllim, apo në kohën e fundit që i kam bë, por për të gjitha gabimet unë e pendohen. Atëherë, Allahu Gjeleshanu, nëse ti e bën kështu në këtë formë lutjen, atëherë Allahu Gjeleshanu hu me mirësinë e ti përsëri, do të shohëm se përsëri me mirësinë e ti, do të Allahu fuqiplot të përgjigjet në kërkesat që i bën të Allahu fuqiplot. Mu për këte, thot, njeriu kur lutët për vetën e vetë, ma shpesh Allahu Gjeleshanu hu të përgjigjet në lutjet tua, në ato kërkesat që ja bën Allahu fuqiplot. Pse? Sepse shumë lehtë është, apo ma lehtë është ti vetë si individ ti përmbushish ato kushtet, di kushtet që ishin, se sa, në më thonë, nëse bën e lutje për masët dërmuese. Nga se ti, si individ, e bën me përkushtim, me për ulljet tek Allahu fuqiplot, me teube, me pendim të sinqert, edhe inshallah Allahu xhanu me mirësinë e tij të përgjigjet në ato lutje që i ke bën. Ndërsa kur lutesh për shembull për masën ndërmuese, atë çka ndodh? Do të thonë kushtet nuk përmbushen lehtë. Shumë rënd. Pse? Sepse për kushtimi hajt kjo e para dhe bësh me përkushtim atë lutjen tëj, ndërsa e dita mungon. Nuk duhet ti të bësh teube, po ata duhet bëjnë teube. Ha? E këta mund të realizosh, se ne realizosh. Nga se në mesin, në masë të madhe, ka njerëz të cilët jenë të lajthitur, jenë gabimtar, edhe ti nuk mundsohet që ti shtish të gjithë ata që ata të bëjnë teube. Në më thënë të pendohan. Pra ndaj, është e në më thënë zorë, që kur bësh
lutje për mua sa ndërmuese që Allahu Xhëlaluhu të të përgjigjet në ato lutje. Edhe mua më kujtohet tash ta përmendi diçka që prej hoxhës tim, domethënë Mollagaripit, rahmetullahi alej, më kujtohet e tregonte një rast të në kohën e Hazreti Musës. Hazreti Musa i është lutë Allahut, por Allahu Xhëlaluhu nuk i përgjigjet. Nuk i përgjigjet. A zakonisht, pejgamberëve, Allahu Xhëlaluhu u përgjigjet në lutje. Sa ato pejgamber, të pagabushëm. Edhe lutët s'ka dhe i shkon ndër mend. Apo në një transmetim, Allahu fuqiplot, do të thonë, e ja rikujton Hazreti Musës, i shpallë, thotë, kërko për këtyre që janë prezent këtu, për të cilët ti bën lutje, të bëjnë teube. Se ka plot për atyre që janë gabimtar. A ne e përmendëm, nëse njeriu është e gabimtar, është me faj, edhe i bën padrejtësi dikujt që i lutesh, ha? Atër normal do më thonë sa nuk të përgjigjet. Nuk të përgjigjet. Prandaj, ki autori thotë to, nëse unë për shembull lutem që Allahu fuqiplot t'u alargoj shqetësimet një shoqërisë të tërë, dhe që alargoj shqetësimet dhe të na jep komoditet dhe rahati në jetë. Unë thot më kujtohet edhe duhet të kem parasysh se një zë më thot. Çka më thot? Thot, fillimisht të duhet njëherë t'u rikujtosh atyre për të cilët bën lutje që ata të pendohen për gabimet e bëra. E nëse nuk mundesh një gjë të tillë ta bësh, atëherë spaku lutu për veten tënde, sepse ti mund ta realizosh e bësh me përkushtim, edhe bindesh në atë se unë duhet të pendohem. Po pastaj Allahut fuqiplot ti drejtohem me lutjet e mia. E shpesh më kujtohet doktor Buti, do të thon, u thoshte apo thoshte në përmësimet, duhet patjetër që ne kur ti lutemi Allahu Xhëlaluhu tani tash se çdo ders, në çdo ligjërat në fund lutej. Thot në fillim bëjmë teube tek Allahu Xhëlaluhu. A më kujtohet kur kam shkuar në fillim në Siri, domethënë për mësim, atë në fillim ishte një hoç Muhammed Awad e gjushin, ai a besoni çfarë dietare ishte. Unë shkoj shumë herët, shumë herët, ditë e gjumë, edhe normal herët, një orë atë forë, se atje zakonisht dersë nuk të rëgohet para gjumës, si të ne. Në më thonë hytbe, në fjalim, ashtu, në hytbe, të rëgohet. Vishë e njerëzit, në më thonë kalabalak i mathë, ishte në gjami imanin, ati doktor Buftiku ka litjeru. Herët, a më thonë herët, shumë herët. Në më thonë, 77-ën, të dhejtët, më thonë, majhërët të dhejtëve. Edhe, a thonë, pse me, që është herët dhe në tonë, më thonë, prejtë, s'ka, edhe unë herët shkoj shë, edhe kur shafë, peso se, në më thonë, ja vlente, të dëgjësh hytë më nati, që ka në bojte. Edhe, kishtë edhe një zonë shumë, në më thonë, ashtu fonik, edhe, sinceritet madhë kishte, edhe, në fillim, në qanë të bëjmë teube. Pastaj, në thonëte, tash çdo njëri në anën e gjatë, ku e ka, le t'i hapë dorën dhe të kërkojë halallëk. Ha, a besoni? A dhe në çdo njëri të më thonë, ja, po krejt gjemati. A dhe qëfar atmosfere kishte? Pastaj, thot, çdo njëri që e keni në anën e majtë, që e mëni dorën. A dhe çdo kur, atë me mija vetë, 7-8.000 njërës. Në më thonë, krejt, a dhe qëfar atmosfere kishte? Edhe normal, se Allahu Xhëlaluhu, do të thënë me teubë, me përkushtim, me përulje, edhe Allahu Xhëlaluhu i pranon lutjet. Përsëri, me mirësinë e tij, do të thënë me mirësinë dhe me nderin që ka Allahu Xhëlaluhu për njeriu i cili i lutet atij. Pra nëse realizohen këto kushte dhe këto, do të thënë kërkesa, atëherë Allahu Xhëlaluhu, do të thënë, të përgjigjet. Por përsëri thot nuk duhet që njeriu të imagjinoj se përgjigja bëhet në mënyrë tekstuale
apo fjalë për fjalë. Fjala bie ti e lut Allahu xhaleshanuhu, e lut Allahu të fuqiplot për diçka special. Edhe përgjigja ti se, do më thonë, vetëm tekstualisht, jo. Atë që vetëm për atë që e lut, jo. Thotë përgjigja Allahu xhaleshanuhu është më përfshirëse, edhe më e gjerë. Edhe më e gjerë. Këtë Allahu xhaleshanuhu e bën nga mirësia e ti, që ka ndaj robit të vet i cili i lutet. Pra përgjigja tek Allahu xhaleshanuhu është realizohet, thotë, lidhur me qëllimin që e ke, jo në mënyrë tekstuale. Qëllimi ku është? Do thonë, synimi i jotë ku është? Dëshira jote, do thonë, ku është? Prandaj, thotë, nëse për shembull Allahu të fuqiplot i lutesh për diçka me specifika të caktuara, për shembull, duke mendu se ajo ta garanton lumturin, që jo djo, që i kërkosh, Allahu ta garanton lumturin në jetë, edhe arrish deri te caku apo qëllimi jot. Por Allahu fuqiplot është që e din gajbin, do më thënë të padukshmen, edhe atë që nuk ka ardhë ende, të ardhmen, Allahu e din, si atë që ka do të ndodhë në qiej dhe në tokë. Edhe Allahu fuqiplot i din edhe ndryshimet që do të ndodhin. Se ti për shembull i lutesh në këtë moment shumë përshtatet një gjë e caktuar, ashtu. Por pas një kohe ajo mund të ndryshojë. Kushtet ndryshojnë, ha? Gjendja ndryshon. Ti nuk e dish një gjë të tillë, të ardhmen nuk e dish. Allahu fuqiplot e din edhe të ardhmen, edhe çka do të ndodhje. Prandaj mos shpejto. Mos thuaj nuk më përgjigj Zoti. Mos shpeto se ka bon. E, se ndonjëherë kur nuk të përgjigjet Allahu fuqiplot, ta dish se është nga mirësia që ai ka për ty, se ti bën vaki, i lutesh për diçka që do të jetë ndomin tënd. Pse? Se kushtet ndrojnë, rrethonat ndrojnë. Ja, thot, Allahu fuqiplot në surën El-Bekara, ajeti 116, thot, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ju ndoshta e urreni ndonjë gjë e ajo është e mirë për ju. Ati e urren. Ajo në fakt është e mirë për ti, se nuk e dish. Aftësitë tuaja janë caktuara. Dituria jote është e caktuar. Por thot, ndoshta edhe ndonjëherë ju doni diçka, ajo është e keqe për ju. E dush diçka, me çdo kusht. Ajo është e keqe për ty. Prandaj thot, çka duhet dish? Wallahu ya'lam. Allahu e din më së miri. Allahu e din më së miri. Prandaj puna jote çka është? Detyra jote çka është? Detyra jote është ti lutesh. Andërsa si do të përgjigjet, kur do të përgjigjet, edhe në çfarë forme do të përgjigjet, është e puna Allahu të rëshanu. Edhe prandaj ti nuk duhet dëshprohesh. Do më thonë, vonimi i përgjigjes së lutjes tënde nuk është arsye për të dëshpru. Nuk është arsye, se ti bon vaki duhesh diçka që është ndomin tëndë. E Allahu nga mëshira që ka ndaj te nuk përgjigjet. A e kina parasysh. Prandaj, do t'i mbështetësh Allahut fuqiplot. Sa e sa shumë shembuj kemi nga jeta e përditshme ne, ku për shembull ne zemrën tonë e lidhim për diçka, për shembull për ndonjë punë apo funksion, ha? Edhe mendojmë se ajo do të na është e synimi, domethënë i cili më të vërtet do të na realizojë ato kënaqësitë tona apo lumturin ton. I lutemi Allahut. Edhe atë me mëtim i lutena, me ngulm i lutena Allahut, që të në realizoj. Për shembull, më realizoj të punësohëm, filon vendi, ashtu? Apo të jem në funksion, për shembull, filon vendi, filon zyrën, a? Por, Allahu
nuk të përgjigjet. Edhe ti, që ka bën? Thu, nuk më përgjigjë Zoti. Pse nuk më përgjigjët Zoti? Kur Allahu fuqi plot, pas disa ditëve, krijon disa kushte tjera. Ha? Krijohen, ato i krijon Allahu, disa kushte tjera, disa rrethana tjera krijohen, i krijon, disa shkaqe tjera, ku te nuk të ka shku ndërmend se mund ato, dhe më thonë, të jenë apo të krijohen, të vëjnë ato kushte tjera. Edhe, a, thu, me të vërtet këto, dhe më thonë, kushtet e reja që mu ofruan, këto janë ato që më realizojnë lumëturinë time. Edhe Allahu të përgjigjet, edhe ti çka thu, o Zotë, të falenderoj për atë se nuk mje përgjigjë në ato dëshirat e parat mije. Ha? A nuk në ndodhin gjërat e tila neve. Prandaj, asë njëherë mos gjuko, sepse Allahu nuk mu përgjigjë mua. Aj e dim pësë miri, në më thënë, aj ta ka garantuar përgjigjen si pas zgjedhjes së ti, a zgjedhje Allahut është zgjedhje që të sjellë dobi. Dhe në kohën kur aj don, jo në kohën kur ti dëshiron. Autori thot këto, unë thot, po më kujtohet dhe nuk e haroj asë njëherë. Këm kalu, thot, shumë net, ku jom lutur Allahu thot që plotë, dhe për disa gjëra të caktuara që ato të më realizohen mua. Dhe jam lutur Allahut me përkushtim të madh. Shumë përkushtim të madh. Natë dhe ditë. Por Allahu thot nuk më realizoj mua. Dhe para se më marrë vezveset e shejtanit, çiqet e shejtanit që të më thonë ja Zotin ti e lutë në më thonë me muaj apo me vite, edhe ai nuk të realizoj. Allahu fuqi plot thot, mua më zavendësoj disa gjëra tjera, mi soli disa gjëra tjera, edhe une fillova ta falenderoj Allahu fuqi plot për atë se nuk mi realizoj ato, sepse të mi kishë realizu ato që ja këmë kërku une një kohë shumë të gjatë, me këto rrethana dhe kushte që tash u paraqiten më vonë, a une ato duhet që të mi kishë realizu, duhet të balafaqohesh edhe me këto kushte, duhet të më sjellin ato gjëra për të cilat jam kërku, dëm bile edhe në shëndetin tim, po edhe në punën time, edhe në lumturinë time. Edhe prandaj, thot fillova ta lus, edhe ta falenderoj Allahun, o Zot, shumë të falenderoj se unë të jam lutë me vërtet shumë edhe ti nga mëshira jote për mua, nga mirësia jote për mua, nga nderi për mua, te o Zot, në më thonë, e ke ditë se do të paraqiten kushte tjera, të cilat do të jenë domin tim, edhe nuk mi ka realizua ato. Po ashtu thot e bëjmë edhe një gabim tjetër ne. Ndo njëherë, i lutemi Allahut, ashtu? Edhe me kushte, kreti i plotësojmë kushtet, do më thonë, me përkullshmëri, a, me teube, me nështrim dhe Allahut, i plotësojmë kretë kushtet. Edhe, Allahu fuqi plot, nuk përgjigjet. Edhe ti çka bën? Ti fillon ti numërosh netët, se aje lut Allahut. Po ndoshta ndonjëherë edhe orët i numëron. Nga ajo se je njeri, dhe më thënë, i gjutëshëm. Gjukon gabimisht. Edhe ti e shpreh atë dëshprimin tëndë. Por kjo, dje thot se është me ndjelehtësi e cila dominon tek shumica e njerësve. A nuk kemi që ashtone? Në më thani, lutëme, adhe nuk më është përgjith. A, be, nuk o regu kësha. Shprehim, në më thani, mos dashje, dhe asaj pëse nuk janë realizu ato që i kemi kërku. A, ishë nuk në kujtohet se ato mund të jenë domin tonë. Ha? Nuk në kujtohet se Allahu Gjeshanu e din se kur është më mirë dhe si është më mirë të të përgjigjet Allahu fuqi plot. Pastaj, ka dhe një gjëtë tjetër. Thot, duhet njeriu të di
Dhe mos mendoje se lutja është mjet për të arritur përgjigjen. A ne lutjen si e përdorim? Si mjet. Pse si mjet? Vetëm kur jemi në ngushtic, vetëm kur kemi probleme, vetëm atëherë i lutemi Allahut, ha? E kjo çka do të thotë? Kjo çka do të kupton? Kjo nën kupton se ne lutjen e konsiderojmë mjet për të arritur deri tek synimi jon, te qëllimi jon. A kjo është e gabim i madh, po ndoshta ndonjëherë kjo mundet edhe të na shkaktoj mbytje të imanit ton. Në më thënë, ndëm të besimit ton të jetë. Se njeri ju, në më thënë, ka njerës të cilët të përmër, pa të shumë për realizon, se nuk mi realizon Allahu kërkesat, pra unë nuk i për i badet Allahut. Ha? E lene namazin, ha? E lene punë të mira, edhe i kapën punë të këqia kretë. Jo gabim, mos ashtu thot. Pra, lutja është adhurim në vete. Pra unë kur i lutëm Allahut, nuk duhet i lutëm vetëm për të mi realizu qëllimet apo kërkesat që unë i kam. Po çka? Lutja është adhurim në vete. Njeriu duhet të di se ai i përket Allahut fuqiplot. Dhe se njeriu është rob i Allahut. Robi vazhdimisht duhet të ndjej në vetën e vetë se është i varur prej zotriut të ti, ashtu? Robi, prej zotriut të ti, është i varur. A dhe prandaj, a e vazhdimisht duhet të troket në derën e ti. Ne e qka bëjmë? Në jo. Ne vazhdimisht në kujtohet vetëm t'i ndërmarëm për shembull shkaqet, edhe Allahu nuk në kujtohet as pak, t'i lutemi Allahu të fuqiplot. Kuptohet duke i ndërmarë shkaqet. Kur në kujtohet? Vetëm kur nuk na realizohen, duke i ndërmarë të shkaqet, qëllimet tona, atëherë thonë, hajtë ti lutëm Allahot. Jo, te atëherë çka e bën lutjen? Lutjen e bën mjet për të arritur te synimi jot, te qëllimi jot, te dëshirat tua. Pra, asnjëherë mos e kupto ajetin ku thotë Allahu Gjeleshanuhu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ud'uni, më luteni, unë do të përgjigjem. Ju mos e kuptoni se Allahu fuqiplot, do të thonë, lutjen e ka lidh me përgjigjen. Jo. Po ud'uni, kjo është e kërkesë. Do të thonë, më luteni. Pastaj unë nga mirësia ime, nga jo unë se e di, cila është më e mirë për ju, çka është më e mirë për ju, kur është më e mirë për ju, unë do të përgjigjem. Nga mirësia ime, nga mëshira që kam për ju, se më unë dëgjoj juve, ju shpesh e kërkoni atë që është domin tuaj. Atëherë, a të përgjigjem? Pra asnjëherë, thotë, mos e lidhni një gjatë të tillë. Kemi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thotë kështu: Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu qad da'awtu fa lam yustajab li. Thot ku i përgjigjet Allahu fuqiplot? Allahu fuqiplot i përgjigjet atij personit i cili nuk shpejton. Nuk i mban mend te realizimi, te përgjigja. Po çka? E di se detyra e tij është lutja. A puna Allahu Gjeleshanu është e përgjigja, edhe nuk përzihet aty. Pra ne thot, i përgjigjet Allahu kujt ati që nuk shpeton, dhe nuk thot, dhe autu felem just e gjebli, unë jam lutë Zotit dhe ajë nuk më është përgjigj. Kuptimi hadithit është, Allahu fuqiplot i përgjigjet ati që nuk mendon se Allahu e ka borç detyrim përgjigjen. Tanë, të të përgjigjet të i, dhe i kërkesave që i bonë. Jo. Përgjigja Allahot është e mirësi ndaj teje. Jo borxh i Zotit. E kini parasysh. Në më thonë, une e bënë, në më thonë, atë si me bënë do një kontratë me Zotin. Me Allahun nuk lidhet kontratë. Me Allahun. Pra, une bëj këtë, te të ma bëj shatë.
moralizosh këtë jo. Po çka? Ti duhet ta dish se je rob i Zotit. Edhe duhet ta dish se vazhdimisht do të thonë je i nevojshëm për Allahun. Ti je rob i tij, duhet i nështrueshëm të jesh dhe Allahut fuqiplot. Pastaj Allah dhe të shpresosh, ha? Shpres. Të shpresosh se Allahu fuqiplot do të përgjigjet. Pra, thot, këto gjëra janë të ndara. Në më thënë, lutja edhe përgjigja janë të ndara. Nuk janë të lidhura njëra me tjetër. Ne, kini parasysh. Pra, mos i keq kuptoni, thot. Duaja, lutja është ibadet që kërkohet prej teje që je robi Zotit. Edhe pastaj, ti nuk duhet dhe më thonë, ta lidhish përgjigjen me këtë lutjen që e ke bën. Prandaj, në një hadith, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, të cilin e transmeton Imam Ahmedi, Ibni Hibbani, Hakimi e tjerë, thotë kështu, et duau huwa al-ibada. Duaja, lutja është adhurim. Pra ti kur e lut Allahun, e adhuron Allahun. Pra çka kërkon atëherë? Përgjigja ndaj lutjes është mirësi. A kina parasysh? Pra, mos i mba me vetëm atje. Ti duhet të shpresosh. Ama mos e lidh lutjen me përgjigjen, sepse lutja është adhurim. Adhurim. Ti adhuron Allahun kur thu, o Zot, realizoma këtë gjë. O Zot, ma jep këtë, ma jep atë. Ti e adhuron. Bën adhurim. Shpërblimin e adhurimit e ke. Allahu shpërblen. Pse i lutesh ati? A kina parasysh? Pra, në njëherë, thot, vonimi i lutjes është edhe edukim nga ana Allahu Xhëleshanuhu për ta kuptuar këtë vërtet. Cila është e vërtet? Se nuk duhet të lidhet lutja me përgjigjen. Të edukon Allahu, e dish? Ndo njëherë dikuj ja vënon diçka, qëllimisht, për çka ta edukosh të shosh, a do të bëhet sapo apo jo? A është mirë njohës apo jo? A? Pra, ndo njëherë, thot, vonimi i përgjigjes është edhe edukim, terbije, ha? Terbije Allahu të banë, të kalit, në durim, të mëson durimin. Pra ndaj, këto gjëra duhet t'i kina parasysh ne kur i lutemi Allahu fuqiplot. Këtë e thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me një hadith që hadithin e transmeton Ibn Abi Dunya Ibn Asakiri edhe ka rrugë të ndryshme për këtë hadith edhe pse është i dobët thot por me rrugët e ndryshme forcohet ku thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem intidharul faraj ibada. Pritja e përgjigjes nga Allahu është ibadet. Pra, tërte, qka ke? Të sa ma shumë presësh, ashtë ma shumë ibadet ke bo. Ashtë ma shumë adhurim me ke bo Allahu. Ashtë ma shumë ke fitu. Edhe Allahu Xhëleshanuhu, me siguri, mos baj dertë, se Allahu Xhëleshanuhu është i mëshirëshëm. Cilësi të mëshirës ka. Mëshiron. Gjithë krijesat, edhe ata që nuk e adhurojnë Allahun, e kumbet ti, që i cili të regon për kulshmëri dhe Allahu Xhëleshanuhu, për ullje dhe Allahu Xhëleshanuhu, e si ban ti, më të përgjigjet. Por ti duhet të kuptosh se ti e duke bo i badet. Pra përgjigjen, a e di më mirë, pra ndaj, mendoj se tash do të kena më qartë frazën e Ibn Ataullahut ku thot, vonimi i përgjigjes së lutjes tënde, nuk është arsye dëshpërimit. Pra kina qartash. Nuk është arsye dëshpërimit. Nuk bën të dëshpëro. Nuk ki arsye për një gjë të tillë. Sepse ai ta ka garantuar përgjigjen si pas zgjedhjes së ti. Sa ai e di ku e ma mërë për ti. Shdo? Si pas zgjedhjes së ti. E jo si pas dëshirës të ndë e cila është e kufizuar. Mendje kufizuar. Nuk e di qka është e ardhme jote. Ha? Nuk e di qka të ndodhe nesër. Bon vahi i lutësh për diçka që është dëmin tënd. Pra, njëkohësisht në kohën kur ai do e jo kur ti dëshiron. Pra,
me kaq për këtë frazë, inshallah në vijim, inshallah në dersën e ardhshëm, do të flasëm për frazën e 7. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.